Ka përshkon? Qka je ka shnërvaz? Fal pak më ka dole. Unë e përshkojmë punë të mija. Po çfarë punë shbani ju, bre? Ku kijat ma tufin plak? A ca vlula, po më duke të sës pas ke fjetë mirë. Ec, ec shko punëve tua, pra ma si pëthu e më slomotit shumë. Hajtë ec. He, subhon Allah. Pa shku ka tranu buri plakrejt. La perin. Lulla ti në punë të mija. Te. Uaj, grua! Daj, mëri! Uaj, grua! Fala njëri, a thira? Po thira, që shja, e në qua ta tem? Oj, e në qu, e lëm bof nona për ta, po qërë se në qu? Që qërë për grua, shte kënë qua në shtaj shola, pe bojnë a i hajrë në kishpise, të rosët mena që njëri gjodhë në kishpisa. Këto janë këto. Remzia Duldika, se di, buken e bona, valdeti qekë. Thashtë e hajmë, po do bukë, po sa të vjenë dhe Remzia. O, qëva, babo? O, vëllohi, o, qëva, bebo, po, vërën, bebo, po, qëni? I, baba, o, qu, me saba, edhe o, qu, vesh të bërtit. Po, i, vëllohi, kush e komenën, me punue, e me mbjet gjallë. Herët du mu që. Po letë pushojnë për sa janë tri, se bollë dhe këta kanë me punu. A më në qutë? O, që më bërëm zi. Kuk një dollë pak? Po ka kje, ka qërët o rëm zi. Kje është bëtej të i të dugonja që aty, edhe bile ka u këthjeva që aty për i dugonjes, e za teta, Bacen Abdullah, ishë rakot krejt mëre. Më fulli këtë gjëngër mu shumë, si ku nëmi pas posu në fajdi qka. Edhe, u domë, shkojt e pushtu fullvet me veti. Edhe, diçka më tha për ty? Po? Tha ku është e matufi plak? He, i ka shti drut më t'jaj. U konë që kre plak i katunit e... I bëjsh në hollë këj iftibor. E tash që ka ndollë do djelë haroma. E si ka pun të kur ka haj. Më thuja shto o bom. Se djelëve tina kush në katun cik zgudzëm ju bo. O vallohen. Me dit që janë ma zgina se jo. Kuku për juve. Po po, hish më sumë kësher. Ju bo bo jo. Që një punë të juve jo, punoni e gjallnoni se nuk kini nevoj me po fjallë me kërkan. Jo, nonës, jo. Mosu bënë që qana si baba juve. E mi vetu të gjithkojna se nuk ja pëshirë një hajrin as mallit, as pasonis, as kërkojna. Po gani jo dojve pak, këtë atë nahi të vetën e kam bo. Qëre, qëre. Sja ka pohojnë kush kësoj punës të zginizë. Lene të këto mësë mërënë me këto farsane. Allah e bo bëllë mirë e kanona. Po ku mu i mi dërruhën e djelë të avdullohi, bre. Që pasha zëti veq jem të javli vangën me mujtë më t'inzane më t'i këpu dë dërru. Jo bo, kush janë ata? Ata janë veç do farë fryfësja se kur kushës janë për një veç. He ju posë, nona, që ashtë të dohet? Mi dalë veti zëtë. Jo, baba. Hishë nësojna. Se dhe kjo se avdullohi është me shti djemët. Nuk bën me apre prindë dhe ashtu djemëve. Qona, qona, hajde hajmë bukë.
Au qove a birë? Oj, ty bu qove, në menzi. Këna nejtë pra në gjithë natën e lume, menzi u qovesat. Pa dhe pa. Qishto rrë gjithë natën, e flej gjithë ditën. Qishto i të gjallë a birë, haj me detë, haj. A qove, bu? O, po. Dullëm. Oj, non, a le se ke bo kaftjollë na, te i kur kështu, na e na në tu. Pa i puna jo ka lodhë, shumë jeni të modhim të beli valha. Oj, non, e div na vetë, pa bën e bukën ma shvejtë. He, koku për juve, more bire për bre mu. Që shini që pesh kështu. Po s'kan fajë, ka që unë pu pa babaj vetë. Ty bën po që në faj këta. A, që e babu? Pa, pa. Allo, që e vëti? Që e vëllohën? Jam që herët, gjemë të mi. Kesh dhe ndugoj e bleva do dohone u ktheva. Po ju, qabota, kaketa. Vëllohën e babu, me t'ka zu drejt. I na dollë, na përkaton, i na shetit, po shte përpjet, knonë që jemë. Edhe besa me kojnë mëzatet, knoqim të bo hegarë me ta. E në këshëmë, në shkutaj dogoj e nozit, apë dhe kujko dogoj në e nozit. Ti në shku e në këshëmë atje, e ti në hi mrena, e kina hongër, e kina pi, tek terë, në saba, knoqim. Alajle, djemë dhe mi, apo ku zonë kush me ju bo zonë? Se edhe une ku jom kohë njëri, bashkë krejt tut mu kanë. Kosho Bob, pas më nga këqyrë për kecë për këzën, e leje mo më nga ilqunaj fjallë. Jo, Bob, e, jo, t'ka nga ka ty. Kosh, më nga këqyrë në këzën, as më nga thonë sy të ziki. Tu i dalë që tu uzateta në Rëmzin, djallin e Milazimit. E veta ku për shkon? E, që vela... Po dalë, mas punëve të mija. E, po thonë, me përkaton që bukura zgina, po kalzohen ata. E vallohen e bo me kalzu drejt. Po një me ata ko gjëtrime po shiten. Po drejt e me ta kalzuhe. Katuni po flosën mirë për ta. Me kërkon shkëmucën, i këshyën punë të veta. E besa po që ata po i lefdojnë katuni ata. E mërë gjemë të mi, edhe Milazimi u koni farë kapreci. Kur u koni ri, ko gja hapja epke. E, kur u martu, bo një pasuni, u bo zinxin. E i shkoj zinxinja aty, ju bojke muhabete. Po, djemët i kanë gapi i dajve, e, ma sapës po i vynë bashkë kur zion hisë. Jo, babo. Edhe ata tonë ditën e lungë me si dhe në uve qështu. Kutë t'i lëpë si gjonë. Sko se jam vetyre, babo. E keni njetë me ardhë me piqa i mrena. Se tybe që ka jashtë, sëm pe javbi. Po, po. Qënu djemë të mi. Qënu trima të mi se qështu ka qef baba mi u pa. Edhe asë njëherë mos mu dërzani. Kënë avu t'i obo, qënë? Hajda vëni! Hajda vëni! He mërë njëri. Prejav brinat, prejav. Po pasha një zotë dikur na kimi i rapishma në leti. A e ke një atë fjallën e vjetër që thojnë. Prindi me një gisht i qënë të mjenë hava. Po dikur na me krejt dorën së një unë gjënë tuk. Hajtë vërra qëri punë tua, bra, fisnike. Hajtë se e di june. E di june. I këshyria njeri, onë e punë të mija. Por nuk e di qysh nuk për ju vjeni nati. Këqyrë në bre njipin e bacit gjem. Për lakmi. Me shku me hinat shpi qësh e ka nëreq, sytë qelë t'jesi.
shkon të shkolla im sën zonësa. Këtheje të shpia, shkon të ora, të livodhi, krejt pun t'i ban kur nuk nolën. Djem tu, gjithë ditën të rahenën që sajdi, gjithë natën të rahenën. Asë një pun me dorë nuk e prike. Une nuk e di që shkja keni qitë rejthin jo. Hajtë bre gru më s'ki dërdë bre, se e di une. Ti më superzin të na punë. Une kam qef djemë me konë trima. Edhe mës me mujtë kush vrangë me ma bon. E hinë rënda, hajtë e hinë rënda. Trima si mas teje, më rokë me konë të zatitin u dhe. He mëre njeri. E mëre njeri që ki mira o pishmon edhe ti, edhe unë e dikurna. Hajtë, hajtë. Hajtë, hajtë. O, Sami u! Sami! Qa përdojtë, babgjush, se hine mu bëgote se ko me shku në shkollë? E di bre bia jam e që qitash e ko vaktin me shku në shkollë, po thasht ti thom ka të shkon të këshyrë se i qita gjonë që atje, e mu s'po këthehen dhe një e po hinora me bo domë kojshive nuk o mirë që i ka jam e. Ani se që tash të një kalzaj, po apo vjen të ata qas një kofi se ke prish së të heq? Ani brebi, bëfshaj se që po vim rana ma bjen një bardak të umet. Ani, hajde. A u qove u babgjësh, a pushove? Po bre po, sa mi pushove, po ti, a pushove he se je lodh djetej në akshom të punuve, shkove përsht. Anë shkollë, asë si po vjenë këtu, s'po ka kush me t'i mu tjetër, pasha zotin zore kije, po s'po ka njeri që ka bërë. Po për një mënë edhe ojë që apre babgjësh, s'o po mënët? A bre birë, po ka mu qëkuj edhe ojë që, nga me punë shpisë, të gjonja, me la, me shpër la, edhe me ardhë me t'i mu t'i nora, pasha zotin u lodhë. Erë nërë be qika jeme. O baca, pëshove heq, se e lodhja vëllohim, po veç në ma sekretëm. O vëllohim, o tërë mështu më një mëjsh edhe te metke edhe për sëllë se nuk mëjsh ame kuj. O të këmë thonë, mështë shka kur vetë ora, të rëm edhe musit një mëj qatë mëj. O mëj bia jeme, po edhe te ka mu do për pora. A më në këqyrë muë, a pun të shpis, edhe me shku të ora, vëllohim, je lodhëm. Hajte bab, gjysh më stani, se ka dalë ka dole krejt i kryna. Ani besame, ka të shkësh të shkolla, kësurë se i njo që do lopë që t'jen malë, e mos po këthehet një njën po hynarat kujshive, zbon me bon zarar. Ani bab, gjysh se, ju thamë më në ka të shkaj, thmive të kujshive i këshyve nuk i lonë me hi kërkon. Ani pra hajtë bofshe, e zote ju një mofë të dyve shkonin punë t'juve, se dalë edhe unë e dikur e këqyri në shtaj shola, nuk hynë i zarorë. Babgjësh, ti mos u mërzit qëtë, se unë e po shkajnë shkollë. Ani brebir, shkonin ju në punë t'juve të dytë, e shola kini në fokë, e ju prinë punë e marë. Në lupre bi mërë edhe qëto. A ne pje, pje ka dalte. Pa që bo mirë. Stan begu o shiro sa hotin Në hove të vove kem kono kon Të rrë të rrë të rrë të rrë. Kaja ke pësu jo, valtet ka përda ija. Qa po t'interesan amne? Aso mbi kjyr punë dhe t'ua? Ej, kështë rëvërë mahti fjallë t'mirë. Se kur kush nuk dora kështë do. A më vërë vesh? A më doran, aso më doran, reqa t'u ku i e ungjëm. Nësë t'interesan ka shkajone. Nali fjallët, kështë mirë. Edhe mos t'u i nalë, pëse që ka botë? Dvija t'u lomë t'vaj. Amne.
Qka omni? Qka? Bo, lam, do të marrë me provuve. Po, a? Qka? Hej! Omni! Tyllu! Hej! Ja! Omni, po këta... Mësëm... Marrë zonë, a? Qëm, qëm, qëm të rikallë të kina? Hes, pra, lafur të shpije, hes! Hes, pje! Ja, o pjesir, ti më rrëgjë! Se përdo një token! Bo, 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 vish më zovë, shra, në përkatë nërë, se kejt ishë nga kejtë a këmë t'i bo! Hes, pje! Qëm, pre, qëm, qëm! Kënë shkolla, atë jale janë? Po, kesh. Qa ki që e mërzit? Ko shka ngucë? Kalze o gjithë? Ko shka ngucë? Kërkosh, po mësu si me kalon nesh për detyra. Psa si ke bo mirë detyra, ta për shka ashtu? I kam bo, po i kam bo keq. Po, a? E thëmi vetë me lezë më vite? Qfa në të e kalon? Aty në peshë. Hopa! Qëtash me di, kejtë ka tu në për në kani nauti. Qëtash ka i kalze atë mësusit. Hajde o gjithë. Kadar, kadar, ami. Që ke dhonë zërë, mësë në zi. Këta do të me mësu me bodë dhe tyra të mirë, edhe mësu si e fqetë peshe. Po që parë mësu si përvlo, bërë shti idiolin me kojtë? Hajde, ojtë. Hajde avne, mirë dita. Që mirë dita? A e mësu si shkollës ti nalë? Po, se asë ke dita? Qëfar holle ki, falë? Pse mësu së njipje temë, teoret, ja ke lonesh? Se nuk i ka bodë detyra të shpisë. E qita në tabelë nuk i ditje, edhe për qata. Pësu së, më zbohile, pse djollit të remëzijit, milazimit, ja ke qitë pesë që, ata me një bonkë janë. Avne, unë nëtat nuk i epi me të njafshëm. Për mund, gjithë nëzansat janë njësoj. Ata që mësojnë, marrin nëtat larta. Ata që nuk mësojnë, marrin dapta. Kur mësojnë, i përmësojnë. Ua mësus, ti më nuk gudzon kur, thmive të uen mjafësit nesh. A mërë vesh, e di kushin ana, familja avdolohët, të porit katunit, e ti më jalon nesh, ha? Nga kënejna shuk jam. Për mu gjithë nëzansat janë njësaj. Nuk jepi nëta me të njofë shumë mëne. Po, mësus. Unë edhe njerë për thëmë, edhe njerë vjetë djoli, të kojtë. Mojo mirë. A më rëvesh? Këllë mirë që shpësilësh. Unë e di dhe tyren teme. A më rëvesh? Po, mësus. Dzuni shire me muë. Po jetë, mësus i zonë. Hajdet! Ditën e mirë. Su, si keq. Mërdita mësus? Mërdita remze. Qa po ndu kësh vedi qka si mërzeqëm, se kështo? Wallahi mërzeqëm, remze. Ku mës me konë mërzeqëm? Erra vënia i Bacit Avdulla. Ska lonë gjopa, më thonë. Pse ja këmë qitu në djollit Jakupit nesh? Pi, bëdova. Apo da shka ajme të mësu ty që shme përnu, ha? Po vëllohi, o Remze, veç hatër i Bacit Avdulla. Edhe jemi këshki. Se pejla i mërun milici nuk e kësha lonë. Ja kështin kalzu qefin ata. Po në është. O mësës, heqo tina.
pe të kalzue drejt, mos që lojshëm unë edhe Jakupi dje, kërshken të bunën me veti, me atë valdetin të unë. A mon ka të dët, edhe që si në qupë peshë, në qupë. Po ju në qupë peshë, po halki nuk i dorojnë. Hajtë mëso se i zashire ato me dikon. E ti hishë mëso po malak. O me të telkonë bojnë që a dojnë. Me mund s'po du me pos punë. Pësus, ditën e mire bafsh. Ditën e mire mëte. Hajtë dhe të mire. O shuva, babi, ka po shuva? Po, po më i erë dhe të e bërë. Ja, vaš to. Pavljuda, čuš kaljuda, ti te skuva. Jo, ja su ljuda, pa... Po čka u bombre bir, mu s'ka i dune kuša, pse pošman? Pa dobro, pa bđeš. Tor pe shkullas, e lavnija djoli Bastradula. S'ka lon gjopam, thonë. Pse e kom qitë djallit Jakupit nesh. Që veç hatri Bacit Abdullah edhe hatri jëtë. Se kur se kisha lonë për lejmërun milici. Ata e këshin ditë që me bata najmet. Pa ju bre djallit jem, nuk mërën me bo met me të rifar budale. Ti kësir punën tonë e puna që është dinë që është duhet. E nuk mërën me bo fjarë me këshin. Po, babgjë, qashtu ashtë. Po, dikush, po ta të pranë. Ani probre, djarë jam, shko he do buke, po shë pake, to një këshyrë për diqka ka shpija mu shumë me punu në njësën. O, baca, e lodha më nërdhe. E dha, mutër. A po vjene, haje do buke se e kom bo një pite, se më babgjë shë këna hongër. Po, ty dur të lumëshin, që që ta shë e dha me nërë. Aja kemë si kështu, aja ku bo? Të ngotërëm zë, aje mirë. Masim vete, e kom njëtë me dollë të jetë shkullë. Po i kena bo dhe vjetë bre, Jakub. Me shku e mon shkullë, o, Jakub djali. Po, bre, mëzë, po. Te di që na shkullën e kërna kryu dhe maherët. Po jëmë nisë. Me dojnë me full, pak me qatë mësusi. Po pse o Jakub, që pas ka bova ki? Po mësusi bëllë i mirë është, edhe thmin është i mësu për marak. Qashtu është të rëmëzi? Pa e budolla jo në avnija, ishtë do një ditë kishë bëllë fjollë me to, që s'kishlonë sen, pa i thonë. Ta shë dalë të flasë me to, të mina vërë diqka me to. Pa i valo Jakub, bashkë që tonë, do shta me bollaf me ty. Bashkë që di që kishim pas bo fjole, kom zatet mësusin, e ka gjafart ishtë edhnue. Për ty ben ka pos fajrë mëzi. Pa ku ke po omre me shku mu i përzi mësusit në punktina? Kja është më zoma keq. Po dhe, do me thonë, na me i kalzu mësusit që shme i vlerësu e në zonësat. Valo njërë mëzi, dogri me të kalzu që është të pëjbje ke punë. Tash, po ke po të mi i përzi mësusit, pse pas kalon të thmive tonë do në ota ma të keqës se thmive tjertë e me shku me bo fjollë me mësusin. Hajme me detë hajt, mës vetë, heshë për këfarë punë me. Hej, pashon i zëtë. E bashkë për qatare mëze, kom njetë me dorë të shkolla e më zatet me mësusin e thashtë ti kërkoj folje bre, se beli valë ha hur i në bo me ta. Se që shë ka njësë, këta të undit, si budolla jonë. E si edhe budolla ju, avnija dhe valdeti. Pasha zotin, në ditë në telashe kamë në qitë, mbele e kamë në qitë. Kamë në zonë shere, dikon me ta. Morja zotit. Sa minë që zateta që ditë më tha, mësë më në pasardë kesë për i patë se Savdulla. Me i bon idhënim. Edhe mësë më pasardë kesë për
babgjyshet me idhnue, që ata kurner me vete s'kam pas diçka t'keqe, pa ja thirë që ditë e medicin, e me japrungu aty, të në ata ja këshin kalzu qefin. Po, po. Bash ata ja këshin kalzu qefin atina qysh, a i shkon e flet në mësusin. Qa shto është të vërëm zi vëllohin? Po jem kaj boj men, kur ta merë vesh boba, edhe babgjyshi ju, nuk di se qka ju thujmë. Po ti e peç ka patë me bune me vetja, da dytë goti u bune kërsh, mos patë me qëllunit ti, mi do. Po valohi, Jakob, qashtu, a gjaminja ta. Po mirë po ban t'i shko, e kërkoj po adje mësusit. E, me ditë mirë e bafsh. Valohi, kismet me qitu. E kam jetë me dojtë e shkolla dhe me kërku folje, e rëmëzit për t'miru po shumë. Miru po shumë. Tu nga t'jeta. Mirë dita, Jakob. Ka e njështu? Mirë dita aty, mësus. Me t'ka zu drejt, u njështu për të shkolla, thash, zatejt na me ty, po, masi u zatejtëm që tu, u bo mirë shumë. Hajli këft. Edhe ti për naj fëmija? A vë nja gjetë ti sot? Jo, mësus, jo. Nuk i morë për të mi. Po i morë për të mi në mellë. E i morë besa me t'kërku folje, që i shorë, edhe kishë bërë bërlogaj, kishë folë gjithë shka me tyje, për që ata jo mojnë me të kërku folje. Më ka idhënu shumë, Jakob. Veç kërë bëjsh amen që është djoli bat Stavdullaj e vlovë jëtë edhe hotri babgjyshit, që kur të kesh kina pos me zvejti. Nuk e kisha lonë me shikat qitë punë. Në gomë sus, na nuk du të më bo krejt njëjtë. Nuk bërë me hi krejt një thesme me njëri të lifar njëri. Po ajo është qashtu. Ai ty bën ngon kërkon e se di çu e ka marrë farullë di çu po ti krye punën çu është më së miri. Edhe ngoja ku më çapo të kallzoj. Kur për 700 vjet ai më me guxum të përzim punën tonë zgjon. E ti neva na bën halal. Halal ju kuft Jakob. Hotri Bacit Abdullah dhe hotri jot. Besa edhe i noti holkit. Me thon holki çu çka po bojnë mes veti. Po kshëll ju falni avnis. Mos sillesh çu. Ngo sa me që vëtëm. Avnija, jë që ka me guzu më marrë ka shkolla, e mu e në asajde. Po njët vetaj as me të folë me gojës guzu më. Kur heq? Ato po taj e pjallë në sotën e dy. E ti neve në e bënë halal. Mirë, Jakob. Ditën e mirë. Ditën e mirë, mësus. Gjazim, a je ma qëshje? Po i nëmbre, Milazim, shnosh jemi, ju qëshjeni? Mirë jemi, shnosh. A mu i po mosh? Pa i poshtyme që shto me flesni një qësh po mbujmë. Qëshjena e familje kretë? Nipje, mesa? Valojo, Milazim, mirë janë bre, po... Medë sa mija për ja zoni nusë, dikun jënë po marak, besa dhe mesa ka qatis, u konë mirë edhe ajo me gjithë në fokën e vetë dikun, po që a me bënë të i kur ka thonë Zotë. Shno shumë i zazim, se i vjerani, shë që dy t'i kitë mirë. E, sa për martë e si vjerani, e kanë më martu kësme të vezute. U gojat ljumë tyë, bashkë me t'juvë të shodha gjithë morën me gëzime, po u bo mirë që më zatetëm bre Milazim, se e kam një dertë me bënë me ty. Hajde basi gjimë. Qa kuft, hajdi kuft. Mërë Milazim, së po di që kam e tonë që kë djali Abdullahi që a javnija i shku të shkolla që tje kogja ma kishit në unë Samin. Që Samin? Po kishit pse ja paska qitë nesh
djalit Jakupit. E ja kishë folë do fjallë këgja trona. Bile ishë dhënu këgja forësa mija, po ishë duru për hatër të pleqve. Besa edhe unë mërzita fort. E për që ta bremi lazim thash, ta bëj dertë edhe me ty, që shmi a bon kësaj punë. E jo për pasizim. Po dash ka me shku të avdëllohe e me kalzuve për këtë punë. Se bo aki nuk e dinaj. E me full me to që ka pëthot njerë. Mirë po thua për me lazim, po... A po shkon ti me bon laf njerë me to? Se valoj me shku unë e tut në ma flet një fjallë trone, se këgja i këtë shumë është ka i herë edhe avdëllohe. Po për pasizim kësë me të këso gullë e ku me shkuve. Edhe të kalzoj që më ka thunë, hajde valla. Ditin e mirë u dha marë, faleminerë shumë. Për këtë punë, në reqëm na. I shodha për milacim, faleminerë shumë. Hajde me ditë mirë. Ditin e mirë. Qërë. A më një e dugës me bo fjallë usë. Abdullah, i morë me bodert me ty një punë. Basi gjemë, unë ka bua manet gjemë orëtë i tete. Hajli koftë, që pas ka të rejbra me lesen. Valohi, bra Abdullah, mas pori, po të kalzoj për djemë të mitë edhe tutë. Gjollit, avnia, me që të majmunin temë, valdetin, kanë bo zhuën me veti, kanë desh më rrejhë me botë së pëmë cupë. E shëqër, jënë qëllu Jakupi Remzija aty, e si kanë lo me bo fjallë. Po dhe kjo avnia jëtë, u quëm shku të shkulla, e ka kërsnu mësusin, nipin e gjimës. E, më ka bua me në gjithjim e martejt e ti, se dija i din të kitë puna, se dina, e që shpja bujmë se pune. Pasha zotën, mërë me lazem, bolkes pa më vjen. A mi ditu në jo këtë punë, heqë se pëm ditë. Po, bishti tina, kishe përbëj fjallë me dikon. Mu pëm vjen keq, pej misë gjemë. Po pëm vjen keq edhe prej, një pëtë ti, që s'ka djallë matë mirë në këtë gatunë, e djallë matë respektunë. Vallohi, Milazem, keshë të konë. E për qëta, Bradullah, me i furë ty në trive, e në të nalën, e më zbunë zhurëm, e më zbunë nga tresta në me vitë. Se të jedim, Bradullah, na Sovjet i banëm. Kur një laftkes se këna posë? As boba jam e boba jëtë, as bab gjyshat kush për menë se kokit unë që kanë bo fjojnër me vete e këta bishti ty në muque me bo fjojnër me vete belivat hasukohje. Minazem, ti muque me shku dhejtë e Gjemajlë. E me i thonë Gjemajlit që Avdullahi bashkë gjonë ditë për këtë punë nuk ka. Pra, edhe ty po të thamë, që djemë të mi, jo që kanë me guxhu me bo fjallë, në katonë, po bashkë kërku. Në mëndzimi ka hami ka fshatë boko me lazim qështu, e jo me fjallë me të lashë, po të rëzikut këdhe e shënë tjetër në onë. Po s'kem pas marrë të lashe në në katon. Thor do kam vjen kesh për i gjemë. E vallohi, bre Abdullah, une po tham, po quhmi kismet, une edhe ti.
Unë për marëm zinë, e ti mërë Jakupin, e shkujmë drejt të zima, e kërkujmë folje, se fort ishë mërzitë dhe fort rënë në mërë pitinë. Po po shkujmë kësmet, me lezim. Po shkujmë. Më zazim, qësht jemë është njëtë? Me plesni, qësht për kalonë? O vëlloj, mërë vlasni, me shnet në më jam konë, po plesnia për bënd vetër. I fort jetë, i fort. Hisi e gajrë shanë. O i fort, kofësho, Abdullah. Pasha zotin, mi aposlak mi plesnis, pas i gjemë. I shola e presu me nasikë. He, mërë burra, jini matë mëqëm. Edhe ma mërmene që ma një menë babëgjyshin të emë, babëgjyshin e dojë po flasë. E ramet shpirti i postë. Thejke, i kom ngatë 100 vjetë, dikom ngatë. Po sigurisht, 1095 a dikun i ka posë. E ka pasë rënue edhe kur miftjosh bash për kërkot së kom pasë bohë. Tek të e rëtë në sa adikës. Bëli shpesher, edhe nona ma bënd t'i ke gokë kajtë atina. Po vëllohi bre burra, qashtu kun, t'parve t'urn edhe pleshnia ju ka posije. E si në bom mifti është për kërkan dejnë sa hadekës. E unë avdëllohi, halen si këna bo 60 vjetë, e përthujnë e në plokë. Në me e në bo si asha vitere. Po të gjim, për që ta mënet që ma dhe, unë e kesht Abdullohi, e fulla me ta. Abdullohi nuk e kishpa dit për atë farpun e heqë që kanë bo fjolta. E për që ta, edhe mune me Remzin, e Abdullohi me Jakupin, e me të kërku folje për pas e gjim, e me ne bo halal. Vallohi, më ka ardhë shumë keqë. Besoni burra që qaq po më shtona, që jasë me folë nuk po di. E bëma halal, mi gjazim. Halal o koftë. Veç kisha me ju lutë ju burra, me ju folë ty në trive, ti mi lazim djelve tua dhe ti Abdullah. Po dhe krej trive të katune që mos pojnë nga të resa e ngunësan me zveti. Se pasha zotin, qaj avnia jëtë edhe valdeti i milazimit nuk po silën mirë. Po flasin katuni për ta që s'jan qështë duhet. E ju e dini fort mirë që honë e donan me zveti s'kemi pas të këshin. As nga të resa, e nuk bënd tash përshkak 2-3 vetëve që sëngojnë me në pris rahatin që i kemi pasë. Vëllohi, pas e gjime ju bura, qashtu është. Po së pëngojnë këta të rritë. E du në më i full, e më morë vesh me ta, se këtu nga të resa, e këtu punë kësia s'na qënë kërkon. Ju e dini bura, që bobe babgjësh, që tu kush fjallën me vetës ka bo. Edhe këta të rritë, duhet qasoj rrugë e ty në me shku, e mësë me bo fjallë, se kem punë matë meshme për pora, e kem hasme ndirë në këto, e me bo fjallë, e nga të rejsa në me vetët ty bëna kohije. E jo bura, edhe të basi gjimë, kushe me foqet borë gjithë mërën, e zëtë i rujt e kur mërën këtë ven, mos pos nga të rejsa me zveti. Po, fshajro me lazim e shola kur s'ki me pos, po, duhet me ju folë trime.